I hiqje të imunitetit Nikola Grueckit, Komisioni për çështjet rregullore, mandatit dhe imunitetit vendosi me shumicë votash. Kryetari i komisionit, Pavle Bogovski, kërkoi përgjegjësi nga institucionet, të cilat sipas tij nuk arritën të parandalojnë ratifikimin e Grueckit. Në votimin e propozimeve në komision nuk morën pjesë deputetët e VMRO DPMNE-s. Marrjen e imunitetit të Grueckit, gjykata penale e kërkon mbi bazën e vendimit gjyqësor në rastin Tanku dhe akuzat e tjera të PSP-s. Imuniteti i Grueckit merret me qëllim që në rast se kthehet në Maqedoni të arrestohet dhe të dërgohet në burgun hetues të Shutkës. Nikola Grueckit u diplomua në ekonomi në Fakultetin e Ekonomisë në Prilep në vitin 1994 dhe më vonë përfundoi një kurs diplomimi në Institutin e Produkteve të Bursës në Londër. Ai filloi karrierën e tij profesionale në vitin 1995 kur u bashkua me Bankën Ballkanike në Shkup. Më vonë u bë shefi i departamentit të likuiditetit financiar të këtij institucioni. Në dhjetor të vitit 1999, Grueckit u emërua Ministri i Financave në qeverinë e VMRO-DPMNE-s. Grueckit flet anglisht dhe ka disa njohuri mbi frëngjishtën dhe gjermanishtën.